Shpërthimet me lëndë plasëse nga guroret në fshatin Pashalli në bashkin Dimal janë shndëruar në një problem madhor për banorët e zonës, pasi kryhen në mënyrë të pakontrolluar. Për rrethoj banorët thonë se u janë dëmtuar banesa duke u shkaktuar plasaritje si dhe dëme në themele. Ata shtojnë se një ditë më parë shpërthimi ishte tejet i fortë, ajsa kanë dalë nga banesa të friksuar. Unë dijen kam parë laftëri çaj thuati, e pa parë shpërthimi pa parë, me janë plasur shpit rreth e qarë, me është rena jo abazhuri lartë, shkallë, janë të plasra, tani ku të vetë me u, tani posë hoj gurorje, gurore në kemi për ditë anë. Shumë që qëzë e këtu mua më të randitë që të pje kom dhe tja. Dhe ajo gurorje të më mbyllët mua, që s'kemi dërmanë ajo gurorje. Shpërtheu si vulkan ka poshtë. Vjela se abito, dollëm këshikon, filxan, gota, përdan, përdum nga bufeja. Qo, që ishte rapardia, ishte me rezik shpër. Për qarë tete edhe muri këshu? Lidhur me shpërthimin e së djelës, policia e Beratit procedoj në gjendje të lirë administratorin e gurores në fshatin Pashalli të Dimalit, 51 vjeçarin Ardian Çaushaj, me arsyetimin se janë dëmtuar disa banesa nga shpërthimet.